Përveç në disa tema, edhe ura ibrit del të jetë shpërfaqja mos pajtimeve të tjera, ndërmjet presidentës së Kosovës Vjosa Osmani dhe kryeministrit Albin Kurti. Megjithse ka thënë se kjo ur duhet të hapet, Osmani ka përsëritur se një veprim i tillë duhet të bëhet në koordinim me aleatët. Madje presidentja ka thënë se në asnjë takim që ka pasur me përfaqësuesit e SBA-s, nuk i është thënë se ata janë kundër hapjes së urës. Në takimet e mia me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, asnjëherë nuk është thënë që janë kundër hapjes së urës. Përkundrazi, janë pro zbatimit të marrëveshjeve në Bruksel, të cilat kanë paraqitur hapjen e urës. Ajo ka dalë kundër që çështja urës së ibrit të diskutohet në Bruksel, pasi sipas saj një gjë e tillë nuk duhet të diskutohet me Serbinë. Derisa presidentja ka kërkuar që plani i zbatimit të bëhet në bazë të vlerësimeve të institucioneve të Kosovës dhe aleatëve të saj. Osmani ka thënë se nuk ka asnjë arsye që Kosova të jetë në konflikt me aleatët. Ne duhet sigurohemi që kur hapet, mbetet e hapur. E jo që kur hapet, e nxit një prezencë shumë më të madhe të NATO-s në të. A është në interes të Kosovës që ne të shohim konflikt mes policisë sonë dhe ushtarit amerikan? Nuk besoj që ka shqiptar në këtë tokë që pajtohet me një gjë të tillë. Ne nuk kemi arsye që të kemi konflikte me aleatët tonë. Ata na kanë shpëtuar, sa i përket Bashkimit Evropian, deklaratat e zëdhënësit të këtyre institucioneve janë mbi të gjitha raciste. Ndryshe, qeveria Kosovës i ka bërë të gjitha përgatitjet për hapjen e urës së ibrit për qarkullim të veturave. Por kundër një vendimi të tillë në këtë kohë kanë dalë vendet e Quintit. Madje ambasadori amerikan në Kosovë Jeffrey Hovinier ditë më parë ka thënë se një veprim i tillë mund të rrezikojë ushtarët amerikanë.